dashur shtetar. Këmbanat e alarmit po dëgjohen sërish. Hajdutët e fatkeqësisë, Edi Rama dhe Ron Veliaj, si hutat që presin viktimën të jap shpirt, po i vinë vërdau fondeve të rindërtimit dhe bashkë me shpurën e tyre të matrapazve, po i zhvasin qytetarve miliona euro që do të shkonin për rindërtimin e shtëpive tyre dëmtuara. Arkitektura perfekte skeqes po dëshmohet çdo ditë. Rasti konkret. Drejtoria e përgjithshme tatime e cila gjendet pas shpinësime. Në këtë godinë, puna nuk është ndërprerë për asnjë moment, pasi kjo është një godinë e sigurt dhe paraportuar për dëmtime nga tërmeti. Si e tillë, nuk klasifikohet e godinat publike që kanë nevojë për rindërtim. Në shkelje të plotë të ligjit, hajdutët e fatkeqësive kanë miratuar dhënien e fondeve, të cilat, në vend të që sigurojnë banesat për të dëmtuarit nga tërmeti të rindërtohen, shërbejnë si një tjetër provë korrupsioni për të mbushur tepsinë pafund me të babzisë. Sipas vendimit që Erion Velia i ka marrë, godina e re e drejtorisë së përgjithshme të tatimeve do të ndërtohet tek zona e 5 Majit, ku janë tenderuar tashmë banesa për të pastrehet e tërmetit me vlerë 52 milion euro. Nga 12 godina që do ndërtohen, kjo e drejtorisë së përgjithshme të tatimeve do të zgjojë një sipërfaqe rreth 5000 metër katror nga hapësira ku duhet ishin ndërtuar banesa për të prekurit nga tërmeti. Vetëm me godinë e drejtorisë së përgjithshme të tatimeve, e cila aktualisht është funksionale, hajdutët e fatkeqësisë do të zhvasin nga fondi i ndërtimit 2.4 milion euro. 2.4 milion euro që mund të ndihmojnë kaq shumë qytetar për hajdutët e fatkeqësisë janë vetëm një aferë e pastër korruptive. Një aferë e pastër korruptive e cila edhe një herë baltos qëllimet e ndyra të rilindjes shtinjake. Me 2.4 milion euro mund të rimëkëmbin 2400 biznese me një çek prej 1000 euro për biznes. Apo mbase dhe të gjitha biznes familjare të njësive 4 dhe 8 ku shtrihet edhe zona e ndërtimit. Por ne nuk do e lëmë kaq. Nuk do të ndalemi përpara këtyre hajnave. Partia Demokratike do të vazhdojë të zbardhë me transparencë të plotë çdo vendim të qeverisë dhe të Bashkisë Tiranë për ndërtimin. Qytetarët meritojnë të informohen me vërtetësi për abuzimet skandaloze të pushtetit me fondet e rindërtimit. Shumë shpejt, perdja do të bjerë dhe hajdutët e fatkeqësisë do të përgjigjen përpara ligjit.